Socialisti Fatmir Xhafaj ish drejtuesi i ndryshimeve kushtetuese të vitit 2016 për reformën në drejtësi. U shpreh kundër nismës së qeverisë për rritjen e pagave për gjyqtarët e gjykatës kushtetuese. Në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve, Xhafaj tha se parimisht e mbështet rritjen e pagave, por në optikën e tij nuk bën sens që gjyqtarët e kushtetueses të rritet paga me 58% për vështirësi dhe për pasojë të përfitojnë më shumë se ata të gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që kanë intensitet punës shumë më të lartë. Jam absolutisht që gjyqtarët e gjykatës kushtetuese kanë pagën më të lartë nga atë që quhet paga referuese. Por personalisht nuk arrit dot ta kuptoj mënyrën se si është ndërtuar e gjithë kjo, tashti ky përpjestim kaq i madh, një, dhe dyta këtë faktin që këta pas ka një vështirësi të jashtëzakonshme në punë, mbi këta që jetojnë krimin organizuar, korrupsionin, dhe gjykojnë dhe jetojnë dhe gjykojnë dhe këta për korrupsion. Ja keni futu një rreth pa shumë kritere, do pa shumë logjik të shëndetshme gjykoj unë personalisht. Në qëndrimin e tij Fatmir Xhafaj tregoi rezerva për disa prej anëtarëve të gjykatës kushtetuese, emrat e të cilëve nuk i tham. Un kam respekt për një pjesë të mirë të gjyqtarëve kushtetuese, edhe për dijet, edhe për integritetin. Ashtu si kundër, nuk kam respekt për 2-3 prej tyre, as për dijet, as për integritetin. Po kjo nuk është kriteri. Ne flasim për parimin tani. Ne flasim për parimin. Ne flasim për gjyqtarin, ne flasim për individin, se po për individin do të ishte çështje tjetër. Kundër nismës së propozuar ishin edhe deputetët e opozitës. Por pas diskutimeve me votën e deputetëve socialistë dhe me abstenimin e Fatmir Xhafajt, projekt ligji u miratua. Pra kundër 1, 12 pro, 1 abstenim. Në rregull, miratohet ky projekt ligji.